Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Prej kohësh mbahet sekret si të rregulloni sheqerin në gjak, vetëm duke përdorur bathët në dietën tuaj. Bathët kanë një përmbajtje të fortë të proteinave, të cilat janë të çmuara për të përfunduar dietën. Nuk është rastësi që sot ato gjenden lehtësisht në treg. Sipas një studimi të kohëve të fundit, është gjetur një tjetër përfitim i rëndësishëm të renditur në bathët, e cila ka të bëjë me nivelin e glukozës në gjak. Nga testet e kryera, duket se ka përfunduar se ai është i aftë të stimuloj prodhimin e insulinës në qeliza. Për më tepër, u konstatua se ngrënia e tyre, së bashku me kosë, ekstrakti vepron si një rregullator i nivelit të glukozës. Në sajtë proteinave, ekstrakti i bathës mund të zbusë kulmin e glukozës që ndodhet në gjak, me njëherë pas ngrënjes, dhe kjo mund të jetë shumë e rëndësishme, sidomos për ata që vuajnë nga diabeti në një fazë të avancuar. Lekët këshillojnë që t'i përdorni bathët në dietën tuaj ushqimore, por duhet t'i konsumoni brenda kritereve. Asnjëherë mos t'abuzoni me përdorimin e tyre, ke menduar se, duke tepruar me përdorimin e tyre, ju do të kuroni sëmundjen. Por është rëndësishme që të konsumoni çdo gjë me kriterin e vet, dhe asnjëherë të mos eksagjeroni me përdorimin e ushqimeve të ndryshme ose medikamenteve, pasi çdo gjë e mirë vjen në kohën e vet. Por duhet të dini se bathët përmbajnë ekur dhe minerale të tjera, dhe një sasi të konsiderueshme të vitaminave. Natyrisht kur konsumohen krudo, pasi gatimi i rëndës shkatron disa nga komponentet e saj. Bathët, që i përket grupit të madh të bishtajoreve, kanë një bishtaj që arrin deri 25 cm dhe zakonisht përmban midis 5 ose 10 farave. Bathët përmbajnë shumë ujë, fibra, proteina dhe ka prani pothuajse të parëndësishme të yndyrës. Këto karakteristika e bëjnë bathin një ushqim me pak kalori dhe me përfitime të shkëlqyera shëndetësore. Prania e ulët në kalori, rreth 70 kalori për 100 gram. Bathët e bën një ushqim të përshtatshëm për dietat pa kalori. Natyrisht flasim për bathët të freskët, pasi ato të thata kanë vlera kritikisht të ndryshme ushqyese dhe janë më shumë më tepër kalori. Uji dhe fibrat në bashkëpunim me njëra tjetrën, të shumta që ajo ka, ndihmojnë në aktivizimin e zorrëve. Sasia e hekurit e bën atë një ushqim që rekomandohet edhe në rastin e mungesës së këtij minerali. Natyrisht, këto veti janë ushqimet e papërpunuara, ndërsa në substancat e gatuara ato shkatrohen. Emri shkencor i bathës është Vicia faba. Ajo i përket specave fabeka dhe bishtajoreve dhe ka origjinën nga Azia jugperindimore dhe nga Afrika e Veriut. Është një nga dhujet më të vjetra bishtajoreve që janë përdorur për konsum, i cili daton nga periudhat neolitike, por mund të thohet që ka qenë edhe njohur edhe nga fillimet e buqësisë. Supozohet se origjina e bathës është në lindjen e afërt, në Irak dhe Iran. Edhe pas është përhapur në Afganistan, Etiopi, që përpara 1000 viteve para erëson, bathët u përhapën edhe në Europë. Specit e bathëve me fara të mëdha janë më të vona edhe ka mundësi të jenë zhvilluar fillimisht në lindjet e Irakut rreth 1000-1200 vjet më parë dhe më pas janë përhapur në Azi, Afrikë dhe në Europë. Por cilat janë vlerat ushqimore të bathës? Bathët kanë një shije të veçantë dhe të fortë. Ato janë shumë ushqyese dhe burimi rëndësishëm për ushqimet dhe element ushqyes të dobishëm për shëndetin e njerëzit. Midis tyre mund të përmendim. Bathët kanë përqendrime të larta të një aminoacidi të quajtur dopamina, që vepron si një neurotransmetues në tru. Është e pasur me fibër, që janë shumë të rëndësishme për funksionin e aparatit tretës. Janë një burim shumë i mirë i fosforit, cili nevojitet trupit që të formojë kockat dhe dhëmbët e shëndetshëm. Sasia e madhe e potasit tek bathët e ndihmon organizmin të stabilizojë presionin e gjakut dhe të rregulloj funksionin e zemrës. Farat e bathës janë të pasur me vitamina A, e cila i duhet trupit për një lëkurë të shëndetshme dhe për të përmirësuar shikimin, rritjen dhe zhvillimin e kockave. Duke qenë se është e pasur me tiamin, vitaminë B, ndihmon në funksionin normal të sistemit nervor. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like.
dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Përveç bathve dhe fasulet jeshile, janë një alat i mirë për të parandaluar sëmundjet e zemrës, diabetit dhe sëmundjet të mëlqisë. Fasulet e vogla jeshile janë me origjinë nga Azia dhe janë shumë të pasura me përfitime shëndetësore. Përbërës i rëndësishëm i gatimeve tipike indiane dhe atyre kineze, fasulet jeshile indiane janë të pasura me lëndë ushqimore si mangan, proteina, vitamina B dhe C. Ato janë barishte të vogla jeshile, bima e së cilës i përket familjes së thjerzave dhe bizeleve. Ato përmbajnë fibra, proteina, fitonutriente dhe antioksidante. Në këtë video të rendisim përfitimet kryesore të fasules të vogël indiane. Fasulet jeshile indiane përmbajnë nivele të larta të aminoacideve si që janë polifenolet dhe oligosakaridet, të cilat sipas një studimi i japin bishtajores veti antioksiduese të dobishme për të parandaluar sëmundjet. Sipas studimeve klinike, kjo fasule mbron qelizat nga mutacioni dhe dëmtimi i ADN-s. Mëlçia. Proteinat janë thelbësore për të mbrojtur mëlçinë nga dëmtimi oksidativ. Ky lloj bishtajores është një burim i shkëlqyer i proteinave me origjinë bimore, siç janë ato që mbështesin funksionin e bilirubinës në mëlçi. Fasulet jeshile indiane kanë veti të shkëlqyera antidiabetike, të cilat ndihmojnë në parandalimin e diabetit tipi 2. Një studim i kryer në Kinë në vitin 2008 tregoi se disa lëndë ushqyese në këtë bishtajore tregojnë nivelet e sheqerit në gjak dhe ulin nivelin e kolesterolit. Fasulja jeshile indiane ndihmon në parandalimin e oksidimit të kolesterolit të keq LDL, duke rregulluar nivelin e kolesterolit të mirë. Antioksidantët e pranishëm në këtë bishtajore lehtësojnë inflamacionin dhe parandalojnë dëmtimin e enëve të gjakut, duke sjellë një funksion sa më të mirë të shëndetit. Fasulet janë të pasura me lëndë ushqyese që janë thelbësore për shëndetin tonë, gjë që shpjegon se ato janë një ushqim kryesor në shumë kuzhina kudo në botë. Fasulet mund të ofrojnë nivele të konsiderueshme të fibrave dietike, folateve, fosforit, bakrit, proteinave, ekurit, magnezit, kaliumit dhe vitaminës B1. Një filxhan i vetëm përfaqëson të paktën 20% të kërkesës suaj ditore të kësaj lëndë ushqyese. Për disa nga këto minerale thelbësore dhe vitamina, ato japin më shumë se 40% të sugjerimi ditor. Gama e ndryshme ushqimeve çon natyrshëm në një listë mbreslëndëse të efekteve shëndetësore që kanë fasulet. Përfitimet më të dobishme shëndetësore përfshin aftësinë e tyre për të detoksifikuar trupin, për të përmirësuar tretjen, ulur presionin e gjakut dhe ul nivelin e kolesterolit, rritjen e masës muskulare, menaxhimin e uljes së rrezikut të diabetit, stimulon imunitetin dhe përmirëson shikimin. Niveli i lartë i fibrave dietike që gjenden në fasule është i shkëlqyeshëm për njerëzit që kanë probleme me menaxhimin e diabetit ose për të ulur rrezikun e shfaqjes së kësaj sëmundje. Ushqimet me fibra mund të rregullojnë sasinë e sheqerit në gjak dhe insulinës në trup, duke ndihmuar në stabilizimin e nivelit të energjisë. Një përfitim tjetër i madh i fibrave dietike është aftësia për të ulur nivelin e kolesterolit LDL dhe për të zvogëluar rrezikun e sëmundjeve, sidomos atyre koronare të zemrës. Duke siguruar një ekuilibër të shëndetshëm të kolesterolit, fasulet mund të ndihmojnë në uljen e shanseve për të zhvilluar arterioskleroz dhe thulme në zemër. Fasulet janë nga burimet më të mira të proteinave bimore që mund të shtohen në dietën tuaj, pasi një filxhan i vetëm ofron 15 gram protein. Proteina zbërthet në aminoacide të rëndësishme që përdoren për të prodhuar energji për ruajtjen e indeve të mushkërive. Edhe pse vitamina C nuk është aq e lartë sa në perimet ose në frutat e tjera, ajo përmban shumë se 10% të rekomandimit tuaj ditor. Kjo mund të stimuloj sistemin imunitar dhe të prodhoj prodhimin e qelizave të bardha të gjakut, të cilat janë në një linje parëmbrojtëse për trupin kundër patogjenve të huaj. Fasulet janë të njohura për ndikimin në përmirësimin e shikimit, vitamina A në mënyrë specifike ul stresin oksidativ në retin, duke ndihmuar në parandalimin e shfaqjes së degenerimit makular dhe zhvillimit të kataraktës. Lista e mineraleve që gjenden te fasulet përfshin fosfor, magnez, bakër dhe mangan,
Të gjitha këto luajnë një rol të dëndësishëm se mineraleve të kockave. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.